Atë bullina të kisha pyte dhe ty, po ti e ke pas rolin me gjujtë vezë. Kumet ajo, Albulena? Po ta dhuroj një vezë, e drejtoja kryeministrit tëndë, mashtrus, sepse tratort e djeshëm që ju i qushit, dullën faqebardhë. E ju sot, shumë faqebardhë, shumë faqebardhë, pse në shkrujt marveshjet? Pse në shkrujt marveshjet? Por ju gjithë ditë përna forconi bindjen që jeni shpifsa dhe mashtrus. Shqo që kryeministër, unë i ko marë disa ve. Mirë, tashë...